الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا للظالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëzër të përneshëm në këtë gjami, vazhdejmë me mësimet dhe porosit që i marim nga libër Riyadu Salihin të imam në bebiju të rahimullahu ta'ala, i cilin këtë libër ka përmledhur ajete nga Kurani, fesnik dhe hadithet të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, me të cilat janë ndryqon besimtari të rrugën dhe të Allahut subhanahu wa ta'ala. Me lejën dhe ndihmën e Allahut dhul gjelali vel ikram, kemi arritur të hadithi 413 që nga fillimi i librit, ku imam në bibiu rahimullahu ta'ala thot, wa an ebi dharrin radiallahu anhu, kal, kalen nebiju sallallahu aleyhi wa sallam, jakulu Allahu azze wa gjell, men gjaa bil hasenati felahu ashru emthaliha au ezjet, wa men gjaa bi sejjeti fe gjezau sejjeti sejjetun mithluha au aghfir, wa men te karrebe minni shibran te karabtu minhu dhiraa, ومن تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا ومن أتاني يمشي أتيته هرولة ومن لقيني بقراب الأرض خطيئة لا يشرك بي شيئا لقيته بمثلها مغفرة رواه مسلم. نرفن أبو ذر رضي الله عنه تلفات بيغمبري صلى الله عليه وسلم كفون ثط الله عز وجل kush më vjen me një të mirë, i ka 10 fish përblimet, ose ma shumë. E kush vjen me një të keqe, ndëshkimi i të keqes është një keqe si ajo, ose ja fali. E kush më afrohet një plom, i afrohem një kut. E kush më afrohet një kut, i afrohem një pash. Kush vjen të une të ecë, shkojtaj të nëzitu. E kush më vjen me mëkate sa toka e nuk më bën shirk e takoj atë me aq falja. Këtë hadith e transmeton Imam Muslimi në Sahihun e tij. Jemi në kapitullin që flet për shpresën që duhet ta ketë besimtari në madhinë e Allahut dhul xhelal. Dhe se rahmeti i tij është i madh. Dhe se bujaria e tij është e madhe. Dhe se muslimani nëse ka shahadetin dhe përpiqet me kjo obligime ndaj Zotit, te Allahu gjen shumë. Te Allahu gjen shumë shpërblime, gjen shumë rahmet, gjen shumë falje. Edhe në këtë kontekst vjen edhe ky hadith me tregue mëshirën e madhe Zotit, bujarinë e tij të madhe dhe falin ti të madhe. Andaj kjo hadith është hadithi kutsi. Hadith ku Zoti Dhul Gjelal i tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam çka me ju përhap muslimanve. Dhe në këtë hadith Allahu Dhul Gjelal në përmes pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përcjell mesajin e rahmetit edhe shpresës ju të me pas besimtari të këmadhnia e ti subhanahu wa ta'ala. Kush vjen me një vepër të mirë, 10 fish e shpërblen Zoti, e ma shumë. Sikur që ka në hadithin tjetër, që kush don me bo një vepër të mirë, dhe nuk e bën, Allah jash për një sevap. E kush e bën, Allah jash përblen me 10, me 70, me 700, dhe shumë fish pa kufi. Këtu, ma shkurt i ka ra. Kush e bën një të mirë, dhe normalisht vjen me të të Zoti, e bën një të mirë dhe nuk e prish, e bën një të mirë dhe nuk e humb, e bën një të mirë dhe nuk e dëmton, shkon të Allahu Dhul Gjelal me shpërblime 10 fish. Edhe normalisht ja shton Zoti sa don, se Zoti ka shumë. E Zoti është qejtë dhe toka dhe qa ka me stërë. Dhe kur don me shpërblime simtari, në shpërblime pa kufi. Ska kush e ndarë. Pastaj thot, kush vjen me një të keqe, do mos është pëndu për e saj, nuk e ka lanë dë njo,
me fatkesi, me dua kështu më rap, edhe ka me gjuna i regjistrum. Kush vjen te Zoti me një gjuna, Zoti për një gjuna një dënim e jep. Ose ja fal, edhe atë. Edhe atë mundu me ja fal, Allahu dhe gjerë ditë në ka me këta shofe, se i ka me të gjunaha, edhe e shef se është mundu, është për pjek, është lovë, edhe atë ja fal. Pastaj, të dy pjesët e para, shifët qartë, rahmeti Zotit, për të mirët dhe të fishën ma shumë, për të këshijat një me një, plus si duhet ta falë. Ta është vazhdojsh ka thotë, të regon atë që du të me kuptu se se i për neve shumë mirë. Në raport me njerëzit, kush ka nevoj për diken, duhet me shku me lutë. Duhet me shku e një herë, dy herë, tre herë, duhet me shku me raderës, duhet me gjithë ku është. Mirë për me Zotin e dhu gjelë, nuk është të. Edhe pse nevoja jo për Zotin e shumë me madhe se sa, qëfar do loj nevoj e dy njësë që kemi për njerëzit. Dhe mu punësue, duhet me shku e, me shku të shpia, duhet me shku të kafja, korin, duhet me shku të veni, ku është. Do në pun tjetër, duhet me shku të taj. Mirë për të Zotin e dhu gjelë, në atë moment që Allahu i madhëshëm e shef se je nisti me shku të Zoti, që atë moment që ti e bone një hap për me shku ka Zoti, për nevoja që i kiti prej Zotit, Zoti nuk pret aty të madhënje ti ku i ka venin e ti, mbi arshin Allahu dhul gjelal, po ti afrosht një hap, a afrosht një kut, ti afrosht një plan, aja afrohet një kut. Ti afrohesh një kut, aja afrohet një pash. Një pash është domohon sa dy kra. Ti shkon të ec, aj vjen të nëzitu ka ti. Unë, pse, sepse Allah, u gjelal, gëzohet kur të një mund ti. Gëzohet kur të afal ti. Gëzohet kur të më shiron ti. Gëzohet kur të jep ti. Gëzohet kur të ngrit ti. Gëzohet kur ti bosh i mirë, edhe i fituos. Gëzohet. Andë në atë moment që e shef që ti donë me shku ka Zoti, a i ta shkurton hapsirën, se mes te e dhe Zotit ka hapsirë. E ta sh me met vesh me mundin tanë pikpytja amrin, se na imi të sharu dhecën e tonës, u dhe dhe Zotit, vëshlisit, pëllipesit, telashet, pikpytja amrin, ama shka ndohë këtë rast, për me ta shkurtu u thimin, për me të letësu u thimin, të e bën një hap, Allahu dhu gjelat vjen të nëzitu ka ti. Të e bën një plom, a i një kut. Ti një kut, a i një pash. Ti shkon të ec, a i vjen të vrapu. Nuk len ti mu lod, nuk len ti me ec shumë. A i të afrohë të edhe ma shpejt. Vetëm se vetëm, me të kablu rahmeti edhe bereqeti i Allahu dhu gjelat. Pastaj, pjesa e tretë, ose e katërt, ta që thot, kush më takon, ta shusos, udhëtimi, më rritit e Zotit dhe gjelat, në hiret dhe mund. E takove Zotit, me gjunoja sa toka, dhe thot, jo pak, sa është toka e madhe, toka për moment e duron 7 miliard njerës, edhe ka mosje dhe 10 miliard një duru, sa ka pasë, sa ka me pasë, Allah e din. Dhe gjithë më katër njerëz dhe mi voti, më katër sa toka. Shumë. Dhe të kushim të akon, me më katër sa toka, ama një kushme që ka realizuhe. Nuk më ka bo shirkë. Të uhidin e ka realizu. Besimin e shëndosh në Allahun dhe gjelal. Normalisht me kushet e veta, që i kemi qëru në vazhdimisht në përdeset e akites. Dhe të kjo artë i me thelbin e islamit, me bërthamën e imanit. Kjo artë me veprat bazë, jo shumë, ama të kërësore si kjelon më zore. Dhe të kush më vjetë të une, me më ka të sa toka, por së më ka bo shirkë, e takoj unë atë me aqë falje. Me aqë falje, dhe unë, ka të shkojsh, qka të bëjsh, si të njësesh, ti të Zotin ki me mëri.
Edhe jo që kemi emri, po kemi emri i nderuar, i respektuar, i mëshiruar, fitues. A pse kemi merituar? Jo. A pse kemi punuar shumë? Jo. Po sepse Allahu i madhëshëm po don ty me bo rahmet, po don ty me shpëtu, po don ty me bo banor xhenetit. Andaj kush e lidh zemrën për Zot, s'ka ku shkon. S'ka ku shkon. S'mundet me humb, s'mundet me dështu. Le të bën çka të bën, le të shkon ka shkon, përsëri te Zoti ka mukhi. Pse një herë ku ta lidh njëri zemrën me Allah, sinqerisht normalisht. Nuk flasim për dyftysh apo munafike, sepse ata i tradhton nifaku dyftysia ty me dhe dërshesh. Ama kush është i sinqert me gjithë gabimet që ka, me gjithë gjunaat që ka, nuk duhet më shpresë kur te Allahu xhallahu xhallahu. Sepse humbja e shpresës në rahmetin e Allahut është për gjunaheve të mëdha. Është për gjunaheve të mëdha. Edhe normalisht është shkatruesi më i madh i njeriu. Edhe është arma më e madhe e shejtanit. Në moment kur ti je zhyt në gjunahe, ke bërë lloj lloj gjunash, çfarë do lloj qofshin ato? Ama e beson Allahun një tamam. Nuk dyshon ish madhinë e tij. As në cilësitë e tij. Beson Allahun ashtu si duhet. Edhe mundohesh me kry obligimet tuaja bazike ndaj Zotit, si është namazi, agjërimi, zekati, haxhi. E pastaj çka s'ke bë? A duhet më upë shpesin në Allahun asë si? Për kënë razi? Duhesh veç me ushqy shpesin Zotin, e kjo shpesin Zotin, detyrimisht nxjerrti nga faza e njeriut, zhytën në gjunahe në njeri që vazhdimisht e kujton Zotin, vazhdimisht e hanë në dërgjegja, vazhdimisht i priqet gjumi natën nga sikleti i gjunahave, vazhdimisht do të qaj i siklet, ajo temperatur, ajo gajle, ajo siklet, ja lajnë dhe shpëllajnë gjunahat. Edhe normalisht e nisi me shuka Zotit pak ma shumë, edhe normalisht që vjen Allahu dhe jafrohet ati edhe ma shumë, edhe ndryqohet me nurin e Zotit, ajo shpirt, ajo zemër, ajo njeri, dhe pastaj tamam vendosën të kolosek edhe qëndron besnik në këtë kolosek dresa tjetë gjallë. Normalisht kjo hadith përmen kushte dhe kush i plëson kushtet. A në kush vjen me një të mirë? Kusht? Allah dhe të fesh e ma shumë me pagun. Fjale vjen, ulemat kanë thonë, ka qëllimin e shoqërimit, ka qëllimin dhe më thonë, e veprës, se merë formë vepra e ti dhe më thonë edhe shoqëron besimtarin me veti, edhe kjo është një prej shqarimeve që japim ulemat tek llogaritja tek peshimi i veprave. Shumë kur themi se vendosen veprat tona në peshore, edhe e dimi se peshore i ka për shembull 2 krah, qysh peshohet vepra jon? Kur vepra jon s'ka formë, ibadeti jon s'ka formë për shembull. Thënë ulemat, janë dy kuptime që japim dietarët. E para se forma veprat tona marrin formë, se mamni Allahut letë e ka me bon. Çdo vepër që ne e bëjmë për veprave të mira, Allahu jep formë edhe ato vendosen kantar. Kjo është njëra për shërimi që japin dietarët. Shërimi i dytë është se veprat tona regjistrohen regjistër. Në libër regjistër. Edhe ai regjistër vendohet në kantar, edhe ai peshon. Edhe tash kush vjen me një vepër të mirë, domthon kush e shoqëron veprën e mirë të veten në formën që e jep Zoti ose të regjistrohet në regjistrin e tij. Dhe normalisht, kur themi për të mirën, lojë të mirave, dhe çdo lojë të mire që e bën, nuk është një mire veçantë, po çdo lojë të mire që e bën, dhe normalisht çdo lojë të keqe që e bën. Pastaj, mësime dhe porosi që dalin nga këtë hadith janë të ndryshme, prej tyre, do të komunikimi i Zotit me njerëzit në përmes përmendje se kushteve që sjellin rahmetin e ti. Që në epneve me kuptu se ti duesh pak më përpush që themi në shkup. Duesh pak me leviz për me kaplu rahmetin e Zotit. Tunet pa leviz nuk të ka përshemë, të shka të qofë. Ti tunet e shpia pa leviz hiq
Së mund është me mëri, për shemë, ku do në me shku. Së mund është me sos një punë që do në me kry. Së mund është kur gjohë me fitu njërë të tonë, nëse nuk të visë. Anë edhe punë e Rahmeti Zotit, ka sebep. Anë t'je bën një të mirë, pas e petë Rahmetin e Zotit. Shpërblimin e ti. E ku da vështë një të mirë, e mirë, ajo të mund me kone mangët, mund me kone prëllomët, mund të me kone vogël, ama Zotit dhul gjela e merë qatë, edhe e dhitë, e bën të plotë, e bën të pastër, e bën të madhe, edhe thëtë që, shpërbleu, e që shpërdimin për ta. Për shembul, si zanacit e mirë, vëllë i lahit me thërë ala, dhe përsa Allah të kam shembul e majlatë. Zanacit e mirë, për shembul, e merë një kertë kalpë, të prishtë, ama më rakri, edhe hinë, kadar, a i kërë kipa kjeri, u ka këtë zvotë, kërë gjonë, ka më hajtë të se shef. Edhe merë mjeshtë me rakri, punon kadar, kur mas një jave, mas një muje, mas gjys vjeti, mas një vjeti, i e hek pëllhurën, mbulesën, edhe e nëzirë, kur të shëf, pa, qëfar kjeri, ka në bon. Sa pare? Shumë pare, më tash. Ama ti shumë lirë, e këmë marë lirë. Ama e këmë regullu, e këmë drejtë që këmë bon, edhe tash, kjo kushton shumë. Ande e kështë edhe punët e tona. Dvogla, të kalpta, të prishta, të lanë të amazore, e ki bo këtë, a me mërë Allah dhe gjelarë se e ki bo për një mes, hakikat, pahile, pa mashtrim, e mërë qatë voglën, e rritë, e mund, ku të shofë të juhë, a une që ka që punë të mira, pas kam bo, ti si ki bo që ka që, po Allah ti ka bo, se ti ka shpërblyje. Kjo është ajo që, lene që të rritë, po shumë është më rëndësi, si ku të shofësh, gëzohë shumë, si muni kështu me ndodhë, po. Nëse një njeri, nëse të presh të kalkë, kur për jep mundin e vetë, sinqerisht, hakikat, ku e bënd të prekullushme, parë mëndo madhënje e ti, subhanën vë tëre, parë mëndo fuqie e ti, dhul gjelari vëllë i kranë. Edhe normal, vishë ku të shofsh ki më gëzu, parë mëndo ku të shioshti. Atë kjerit që e për nësi shemull, vishë ku të shofsh ki më knatë sa e bukur, po me hip ti migra me vozit. Shtohat nësia. A në edhe këtë punët e tona, dvog, dhe të leshta, dëpë, të të përlomta, që i bëjmë shkele shko, kër i bëjmë madhënje ti, subhane o tala, dhe i rritë, i plëtësone, e ku të botë se bëtë me hinë gjenet, atërë normalisht, kemi ju knaqë, shumë fishë, përsona kemi thonë, si ku që kamë thonë njeri, ah, sa pak pas këmë botë, ka bëhë pak ma shumë punë, që të kishtë rritë, zotë i dhugjela dhe ma shumë këtë punë. Andethët Allahu dhugjelal, me në gjahë e bilhase, në t'i felu ashkër e më tharja, ku është vetë me një vej për të mirë, i ka 10 fesh që përblimit për atë vej për të mirë. Për qëtë o vlazni, mos nguroni, edhe mos hezitoni, edhe mos u dembelavni për punëve të mira. Mos një, pse, se kur kun se gjenë, kur kun s'ka ndu njo, me shku me punu një ditë, 10 ditë me t'i logaritë, a ka dikonë? Ska. Askun. Edhe për shemë ku ka stash me benefit, është një vjetë me 3 mujë, edhe një vjetë me 6 mujë. Ska ma shumë. Në një vjetë, t'i logarit një vjetë e 3 mujë, se një vjetë e 6 mujë. Do të mundët 25% plus ose 50%. Ma shumë se 1.5 nuk ka. Ate Allah dhu gjelë është një me 10, një ditë t'i punon, 10 t'i regjistron. Një vjetë punove, 10 t'i regjistron. Kjetë se gjenë askun, përvesit e madhni Allah, subhanë e vëtala. E ata është ti me umërzit, t'i punve të mira, me u dembelav, me mendu t'jarë, ata boja, mos t'a boj, ata loa, mos t'a loj, jo, bërne se një me 10. Sot një më ditje e zakonshme të ne, për shemëll, 10 euro, për shemëll. Ti pramëndo, me shku me punë një dit, e me lako kujtë 100 euro ditën. Shka thuti, si në Gjermani, një dit, në më dhonë, me 10 dit, faktisht i vjenë, në mese me mërti 10 euro, me ditë, i mërë 100 euro. Po flasë për punëtorën e thjeshtë, në mjeshtë i mërë më shumë. Po edhe i mjeshtë i kutja, një dit me 10, normalisht se
do të automatikisht do të mishtu vullnet i praçkak, kjo është e puna e shpresës. Kërë kuptohë se Allah një me dhejtë të pagun, atë ti të shtohet shpresa, se me pak fiton, ama kjo shpres, që bon, bot motiv për pun, atë nëse me pak shpëtoj, po me shumë, shumë fitoj. Edhe ishtë të punë mira. Andaj, ata që punën në Evropë, asë një asilin të thonë, valla, u ladhëm të punë. Kur një asilin? Po duhet me punu, valla, pa tjetër, si që ka banë. Pse se aji e shion mundin e vetë. E shion. Se për në me lodhët, se jo dini që që është në përëndim për gjithësi. Do të hanë e gjumë robot, punë shpi. Shtunën për pasërlëk, dilën shëtitje në parqen, bjeshk, familjen e se ka, në gjamit, ku shkon në gjamit, edhe që ka që është. A mas ku shtë në kodë për këso jetës rutinore të vështirë, pëse? Se mundi që e jep, i paguat. A i mërë 3.000, a i mërë 4.000, a i mërë 5.000, a i mërë 7.000, a i mërë 8.000. Edhe normalisht, ajo pare që ke fiton, ma të mund e shtin me vazhdu me punu. E të shiktu të se vabët, edhe ma shumë. Se këtu një a i të avullon 10, po këtu bësh 10, tjep 100, po këtu bësh 100, tjep 1000. Edhe ti sa ma shumë që punon, a i veç e rritë e shpërvrimi. Kjo është ajo që e dim, pa që se dim, tha Allahot, ose e shtoj. Se e shtoj një Allah e dim. I para më do, punon, edhe vjen mi morë 5.000 euro, për shemë në rogë, u thunë, në Evropë, i shumë i krasht. Se roga mesatare, për shemë 2-3.000, ti merë 5.000. Te i përgjnash, po me ti dhënë 10.000, dali me në pikëzimit, punë e dy njësë, nuk të pregjnë tokë. Po rahmeti Allahot, këta menoj është i përshemull të i farë sabon, edhe ke bu një vepër të mirë, kjo është më vepër e madhe, shumë e madhe. Edhe e menon, nëse veç për sunet, veç për sunet, dhe të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa du njëja dhe që ka në te, veç sunet e sabajt, po farzi, stakfirullah alaihi, sa buk shkeli mina, sa për buzës, sa shpërfilës, sa sabaja t'ikin, apo më kiti për shemë në ditë me mungon punë, nëse e ki meritu 5.000 rogën e ti ka dhënë 10.000, mungon kur në punë. Delgjumi para vaktit, së në munësh me fletit, shkojnë punë ma shpejtë se, para më ndohë, 5.000 në rogën, ma madhe se të gjithë, 10.000 mi ka dhënë. Po me mi dhënë për shdo mujë që të në. Allah përdo të sunet, që ka dunja, dunja e që ka në te. Po farzi, nuk ka në hesap, se man hesapi. Shumë. Edhe kjo është e shpresa, kure dindi që fa shpërblimit jep Allah, të motivon për me vazhdu për të mira. Pra qak, s'ka keq kuptim shpresës në konceptin të ehli sunetit. Po, qëllimi i shpresës dhe thëtë motiv që ti mos më dembelar, për kundë vazimi shtu punë të mira, sepse shka ka të zoti, pa ku finë, së mundësh me i mendua të gjëra, asë me i fantazu, andaj, kjo të motivon ti me vazhdu edhe me shtu punë të mira. Normalisht e këtu përmënda dhe keqa, të të Allah u kanë vëmën arë dhe andhikrit, fe inë e lehu me ishtë të ndonë ka, dhe këtu, shartë kush që akthen shpinën kujtimit Zotit, Allah u jep jetë rëndë. Normalisht, si të bësh, ashtu banë Zotit me ty. Si të cilësh, ashtu cilës Zotit me ty. Andaj, kush e banë kushtin e veprës mirë, Allah u jep shpërlimet e mira. Kush e plëson kushtin e veprës keqe, në mund, e akthen shpinën Zotit, normalisht se, a njeri fillon mund në shku qëndu një me jetë të vështirë, e më slasin për atë që përmend, që përprete Allahu, Subhanahu wa ta'ala. Dhe mënyra e dytë e komunikimit që është këtë hadith, ande ne vazhdimisht e keni vërejtë se në këtë hadithet shpesh bambakim e përmend mënyrën e komunikimit që më mësuat i me folë edhe me gruën tonë, edhe me fëmijët e tu, edhe me shokët e tu, edhe me krabatët e tu, edhe një përmende se kjo vepër e mirë që ti e bon nuk humbë
ajo të kthehet me të mira në dynjë dhe në ahiret. Andaj është shumë më rëndësi e para me ditë shpërblimin e veprave të mira, do të çka është lloji i shpërblimit, edhe se ai shpërblim nuk është vetëm për ahiret, por edhe në dynjë vjen. Edhe normalisht njerëzit kur i dinë këto gjëra, më shumë motivohen për vepra të mira. Se për shembull shpesh një enim, falu. Falu, obligimi që më fal, tamam. Pse? Çka fitoi se fona? A ne kur thuaj falu, po i po sepse ai që falet e fal Zoti. Ai që falet e mëshiron Zoti. Ai që falet e bekon Zoti. Ai që falet i e bereqet Zoti. Ai që falet e rumbit qijave Zotit. E rumbit qijave Zotit. Ai që falet fiton xhenet. Andaj ja rënit e një 5, 6, 7, 8, 10 shpërlimin dë një, pasë e ja përmenë dhe gjenetit. A dhe këto, kjo është e vërtet, nuk është që së është e vërtet. Këtë të që i përmenëm, në janë më argumente, andaj kështë në gjënë deshe për namazi, dhe pse namazi i merë veshtë të meselë. Ne këna pasë qëru par një 7-18 vjetëve, 20 vjetëve punë namazit. Edhe ka nevoj më këthi deshe vjetëve me ingua. Për me, pastaj normalisht edhe mi artikulu, mi tregu edhe tjerve, vlerën, shpërblimin e madhë që kanë këto vepra. Mënyra e dytë është inkurajimi, tërgim, që shive qanë këtë atë gjithë ashtu. Në mund, të ashton motivin, vullnetin. Ose kërë të dhe është të njësër, hej, kam do punë për njësër, kush është një gashë marë, 50 euro e ka, ditën. Normalisht, kam e pasë shumë që kam në euro. A më dhuva dhe njësër kam punë, kush do vullnetarë për pare marë. Shumit që kanë mjullë, ka, dole. Asë të thotë jam i zanë, se nuk është i zanë, po asë, a më 50 euro dita, më një atë vetë në të buonë. Në ndush në bedisi si me inkuraju njëzve. Kanë herë nuk është, pa tjetë më shpërlimi material. Ka mundësi me qenë edhe moral, ka mundësi me qenë edhe, në më thonë, edhe i knatsis, ama duhet me gjithë metodën për me i inkuraju njëzve. Ky hadith ka plot elementet inkurajimit. E para, shpërblimi një veprës mirë me 10 e ma shumë. E dyta, dhe më thonë, ndëshkimi një veprës keqe me një e falja, ose falja, dhe më. E treta, se nuk ku shkon të Zoti, ka pak nga dalë, shkon Zoti taj shpejt, edhe ka shumë. Edhe e katë, dhe ku shvjen të Zoti me gjunahë, i kalu këtë filtrat, këtë stacion dhe pastrimin dë një, dhe spak mundësi aji me shku i pasur të Zoti. I me të këtë gjunahë. Edhe aje që në fund, stacionin e fundit, takohet me Zotit me gjunahë, ama e kote e fitin me vitin dhe s'ka shirkë, aqë Allahu Rahmet jep ati. Unë gjunahë sa toka, aqë Allahu Rahmet jep ati. Edhe këtë të janë format motivimit dhe të inkurajimit, që pa të shimë në më dhonë e nëzisi se si në besimtar, me i përvjel kratë dhe mishtu punë të mira. Thotë Allahu Dhu Gjelal, in të të kullahë e gjallekum furkana, u i kefir ankum si jatikum vë jagfir lëkum. Nëse ju keni frikë Allahun, nëse ju keni frikë Allahun, Allahu jep ju e furkan. Furkan qka është? Fuqi. Fuqi, do më thonë, shpirtnore, fuqi mendore, intelektuale, që ti me ditë me dalu hakin për batilit, që shumë është më rëndësi. Andë sa ma i përkushtum je edhe i sinqerë dhe Zotit, Zotit ka me ta, botë qartë, se kjo është hak, kjo është batil, kjo është e vërtet, kjo është e kohë. Pas të shka thot, vafshin juve gjunat dhe vafal juve. Vafshin dhe vafal gjunat. Andaj, vepra e mirë, të këvëlloku, tjep dije, lartë pamësi, po edhe falë e gjunave. Andaj, thënë ulemat, se, kush i përvjel krat, dhe angazhot një badete, fitojnë lumturin e dynjose dhe të akiretit. Edhe, e kupton se na duhet të inkurajojmë njerëzit. E para, në lojnë e ibadete, më slashkon koha këtë për të bëjmë ibadete, qëfar të loj, edhe e dyta dhe më dhonë, të inzisim njerëzit për lojet veçantat të ibadeteve. E para e, keni fikë Zotin, angazhonin punë të mira. Më slajoni me ishku koha këtë. Punoni punë që me to keni me fitu kënasin Allah. Kjo është inkurajim general, i përgjërshëm. Pastaj ata që ikë i ma afer që va din gjenjen, ati që ikë namazi, e namazi, e agjërimi, e zëqati, e
dhe më thonë, konkret ibadetet caktume që i këdhikri, për shumë, lezimi Kur'anit, sadakaja, bamisia ndaj prindërve, urdhimin të mirë, ndalimin nga e keqja, lezimi, kërkimi i dijes, këto janë vepra të mira. Andaj, kur e shef ti kanë shpër me rak, për shembull, ama nuk është i sjellshëm me prindërit, i thuaj, ej, kujdes, bamisia ndaj prindërve është ibadet i madh, që vjen më njëherë mas ibadetit Allahu Azza wa Jalla. Edhe e nxit në atë vepër më shumë. Ose për shembull, shumë i mirë, ama nuk lexo Kur'an. Ej, i ke bëu 10 vjet falësh, Allah s'i lexo Kur'an. Marrë është kjo punë. Kur janë ishe shumë shumë rezikuan. Edhe kështu, të mund, kemi generalisht për ibadete edhe detalisht për ibadet në veti. Dhe kjo është me format komunikimit që neve në emson kjo adhjith dhe normalisht argumentet tjera fetare dhe këtë le komunikimit duhet na të bëjmë pjesë për bërse të kulturës komunikimit tonë. Normalisht ka dhe mësime dhe porosit tjera që mbetën për desin arshëm, më lusim Allahot në evjetët të mishme dhe vetë mira, në hapësi qëtë në fjallë dhe vepra dhe ashtu si kusë në ka të buar në këtë gjami për mësura hadithë dhe pengamerit së Allahu a.s. Allahu në bashkoft me pengamerit së Allahu a.s. më gjithë të firdos vë Allahu ta'ala a.s. Allahu a.s. Allahu a.s. Muhammedin vë akhir dhe vana anilhamdu lillahi rabbil alemin.